Të nderuar shikues, mirëmbrëma dhe mirë se takohemi në Argument. Në të gjitha mediat e shkruara dhe ato elektronike në vend, top lajmi ditës ka qenë arratisja ish kryeministrit Gruevski nga shteti dhe gjetja e pistës së saktë i vendodhjes së tij, ku më pas organet e rendit, Ministria e Punëve të Jashtme, por dhe vetë qeveria hungareze, konfirmoi se ish kryeministri Gruevski gjendet në Budapest, madje ka kërkuar dhe azil politik nga qeveria hungareze. Tani u mbetet organeve të hetuesis për të marrë vendim nëse do të shpallin flet arrest ndërkombëtar për të njëjtin si dhe për procedurat e mëtutjeshme. Kush u vënua në procedurat të cilat duheshte brenda këtyre ditëve të zhvillohen rreth arrestimit të Gruevskit për ta çuar në burgun e Shutkës dhe për të vuajtur dënimin me 2 vite burg për lëndën Tanku, si dhe për të gjitha zhvillimet rreth rastit Gruevski, sigurisht se do t'informoheni përmes edicioneve tona informative mbas këtij emisioni, por dhe gjatë ditës së nesërme. Ndërsa ne këtu sonte në Argument do të flasim gjithashtu për një temë e cila është po ashtu aq e rëndësishme, sidomos për çdo qytetar të këtij vendi, sepse tangohet drejt për drejt nga ajo. Flasim për ndotjen e ajrit, flasim për atë se kur qytetarët do të mund të thithin ajër të pastër, kush po na e ndot ajrin dhe çfarë po ndërmarrin institucionet. Apo dëgohet zëri i shoqërisë civile dhe ambientalistëve në vend. Pa humbur kohë, në studio në këtë temë sonte debatojnë Besa Tateshi, zëdhënëse në Ministrinë e Ambientit, mirë mbrëma zonja Tateshi, mirë se erdhët. Valon Saliu nga qyteti i Shkupit, zëdhënës, mirë mbrëma Valon, mirë se erdhët në Argument. Kushtrim Alla nga Komuna Çajirit, mirë mbrëma Alla, mirë se erdhët. Dhe Elmedina Abdullahi, lëvizja nëna dhe fëmija nga Tetova, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët. Dhe profesori nderuar Afrim Osmani, ndryshe profesor jurist, por ambientalist në këtë rast. Faleminderit. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Argument. Zonja Tateshi, pa humbur kohë, do të filloj me ju, sepse të gjitha shtizat të cilat drejtohen janë në Ministrinë e Ekologjisë dhe në qytetin e Shkupit para së gjithash, me masat të cilat po i ndërmerrni. Megjithatë, pse kemi ende ajër të papastër? Do me thëmë para se ti përgjigjem kësaj pyetje, dhe kisha dash që për opinionin dhe për debatistët këtu sante, desha të filloj me atë se të gjithë e kemi të qartë që ajri është i ndotur, jo vetëm në Shkup, jo vetëm në Tetov, por në gjithë shtetin tonë, pra balafaqohemi me një problem shumë të qartë të them. E tani, është një problem shumë kompleks, është problem që nuk zgjidhet brenda natës, dhe është problem që kërkon çasje multidisciplinare, ose kërkon çasje për ta zgjedhur problemin, bashkëpunim në mes nivelit nacional, nivelit lokal, si dhe të gjitha institucioneve që kanë kompetenca lidhur me masat për reduktimin e ndotjes ajrit. Pra, kur flasim për ndotjen e ajrit, mund të them që nuk ekziston asnjë masë ose çfarëdo aktivitetit të ndërmarim për ta zhdukur atë mbrenda natës. Pra, kërkon punë shumë të madhe, kërkon seriozitet edhe kërkon bashkëpunim në çdo nivel. Pa tjetër se është ashtu dhe unë jam dakord me ju që e thoni këto, me gjitha ta. Thate edhe vetë se nuk është problem që është krijuar mbrenda natës. Edhe ju si qeveri aktuale, le të themi si përbërje e re aktuale, keni trashëguar një problematik, madje ndoshta edhe më të vjetër se sa aq. Pra, 10 vitet e fundit flasim dhe reciklohemi me të njëjtat fjali, ndoshta dhe asgjë nuk ka përmirësim në këtë drejtim. Po, çfarë do të thotë për Maqedoninë në këtë rast kur jemi top lajm në për mediat e huaja, sidomos në kryet të listave të ekologjive të huaja që na rangojnë në kryet të listave, jemi në piedestal për ajër të ndotur. Pse gjithmonë nisemi nga një pikë e vdekur? Gjithmonë ka masa, gjithmonë miren të njëjtat masa dhe rezultate nuk ka. Ndotja ajrit është problem me të cilën ballafaqohet gjithë bota. Sa do që të jetë zhvilluar apo më pak e zhvilluar, është problem pra që ballafaqohemi të gjithë. Mirë po, dalohemi nga ajo që shtetet e zhvilluara, ato normal masat që i ndërmarin ose thjesht qasjen që e kanë më efikase se sa ajo e jona. Mirë po, të mos e zgjasi, duke unisur nga ky fakti, Ministria e Mjedisit Jetësor
Në fillim të këtij viti iniciojoi formimin e grupit punues intersektorial, grup i cili merret vetëm me çështjen e ndotjes së ajrit. Ky grup punues përfaqësohet nga përfaqësues të institucioneve të ndryshme, si të nivelit qendror ashtu edhe të nivelit lokal. Brenda këtij grupi u dëgjuan probleme të shumta, u dhan si domethënë u dhan si propozim masa të ndryshme. Dhe mund të them që me inicimin ose me formimin e këtij grupit lidhur me problemin e ndotjes së ajrit, ministria ka bërë hapin e parë të madh me qëllim ose drejt asaj zgjedhjes të problemit. Këtu po jemi të vënuar në këtë drejtim, zonja Tateshi. Po tani edhe siç e thatë edhe vetë, është një problem që është krijuar vite me radhë. Dhe jo vetëm domethënë nuk mundemi fajin t'ia lëm vetëm institucioneve, qoftë atyre qendrore, qoftë lokale. Nga ana tjetër, edhe niveli ose vetëdijsimi i të gjithë neve është shumë i ulët. Domethënë është problem i krijuar vite të tëra, arsyet janë të ndryshme. Atëherë sipas jush, kush po e ndot më tepër ajrin? Tani, kur flasim pra për ndotjen, burimet e ndotjes së ajrit janë të identifikuara. Në rregull, po kush është ndotësi më i madh? Në këtë moment, kur kombinati i Tetovës, për shembull Jugohromi, nuk punon. Burimet e ndotjes së ajrit, Tetova është rrisht në krye të listës me ajër të ndotur. Do me thënë, vjen nga nxemjet e anvisrive. Do me thënë, një numër shumë i madh i anvisrive përdorin lëndë djegëse për ngrohje jo aq ekologjike të them. Mandej radhit e transporti publik dhe në ose burimi i tretë është industria, po. Janë këto tre burimet kryesore me të cilat ballafaqohet jo vetëm Maqedonia, po siç thash edhe gjithë. Të vit qysh në shtator, edhe një pyetje, më fal. Edhe qysh në shtator, pra kemi informacione, reagime nga ekologët, nga shoqatat e ndryshme, nga qytetarët që në mbrëmje dhe në orët e hershme të mëngjesit kanë ndotjet tet, pra grincat po më dhjet në ajër janë shumë të pranishme. Dhe në kohën kur nuk kemi sezon të ngrohjes, shtatori është ende ko kur njerëzit shkojnë edhe në përpushime verore akoma. A si që përmenda, përveç në rokes janë burimet edhe transporti burimeve kryesore që edhe industria, po. Okay. Do me thënë, nuk është që problemin i vetëm është nxemja e anvisris, do me thënë nxemjet. Po, si që edhe përmenda, janë edhe dy burimet e tjera, transporti publik edhe industria. Edhe niveli shumë i ullët si të them, niveli i ullët i njohjes në tërgjegjes në përgjësit të masës mbi atë se qvar e ndot ajrin. Nëse shofim shumica e njerëzve djegin vende pa vend mbeturinat ndryshme të kategorizuara si të rezikshme apo jo të rezikshme, ndoshta atë e bën nga mos dija se është shumë e rezikshme pikërisht një për ato vetë, e mandej për mjedisin. Do të thënë, janë shumë faktor. Po, do të flasim edhe për atë pjesë që kush duhet të mbart përgjegjësi për gjithë ato, para se t'ju ja fjalën, po e shkoj se me padurim po prisni, po do ta pyes edhe qytetin e Shkupit. Valon, brenda kësaj kohë keni takime me Ministrinë e Ekologjisë për masat të cilat po i ndërmerr qyteti i Shkupit për ajrin e pastër këtu? Kemi, por jo vetëm në Ministrinë e Ekologjisë. Si qytet Shkupi, në nivel të Shkupit po flas. Sa herë jeni takuar me Ministrinë e Ekologjisë? Sa takime i keni bërë? Ka grupe punuese, realisht nuk jam unë i inkuadruar. Po, gjithsesi se duhet jeni informuar, kur është era e fundit që jeni takuar? Çfarë keni arritur? Çfarë konkluze? Po do kisha dashur ta çes tema në anën tjetër, pasi që nuk është vetëm ministria ajo e cila mund të ndihmon qytetin Shkupit. Qyteti Shkupit ka dhe institucionet e veta, në bazë të cilave do të thotë i bën strategjitë me cilat më pastaj shkojmë të zgjidhja e problemit. Përveç asaj kemi takime edhe me komunat, me kryetarët e komunave, siç e dini do të thotë kemi pas edhe aksione të përbashkëta me shumë komuna kur vjen puna e higjienës, e cila direkt
ka influencë në ndotjen e arit. Përveç atyre, përveç asaj kemi pas edhe konstante dhe takime me aktiviste shumë, do të në bazë mujore më duket kemi takime edhe me vozicet e bicikletave me të cilet do të bëjmë strategjinë e rrugëve të reja për bicikleta. Disa jeni informuar që Qyteti i Shkupit në fillim të këti vitit do të kishte edhe debat të hapur me vetë qytetarët, ku në salën e këshillit të qytetit të Shkupit ishte dera e hapur për gjithë qytetarët, cilët vinin edhe i shprehnin idejet e veta, të cilat disa dhe janë marë parasysh, para një kohë të shkurtër të bashkë me Ministrinë e Ambientit Jetësor, do të kishim debat edhe me protestuesit në vodë në për çështjen e klasifikimit. Do të thotë gjitha janë këto tema, për adesha të thëmë se nuk janë vetëm takimet me ministrin, po janë takimet e shumë të atë përgjithshme me gjithë faktorët e cilët. Po, konkluzat të cilët arriten, sa po jetësohen, sa po implementohen, sepse jeni vetëdijshëm, sonte kur erdhët në këtë debat, si ishte ajri, i pastër apo i ndotur? Po do kësha thënë maj pastër se vjetë edhe maj pastër se para... Po me gjitha të është i ndotur. Është fakt, do të si që seki edhe besa edhe majerat, problemi majeri nuk është problemi cili do mund të zgjedhësh mrenda natës. Në të nuk ekziston një sus të cilën dhe shtypësh edhe prej njëse nuk në kesh më ajer të ndotur. Ajo që duhet bëjmë gjithë së bashku është përkushtimi që gjithë të kapemi për këtë tem, të gjithë të përkushtohemi të kjo tem dhe mendoj se suksesi është i pashmangshëm. Mirë po, duhet ta kemi të qartë se nuk duhet bëjmë me gishtë e njani tjetërin, do të të ajri është një send i gjallë, lëviz për në shkum të tof, për në të tof në Gostivar, kështu që pa tjetër duhet ta shikojmë si një problematik pak më të gjërë, pak më nacionale dhe edhe politika që t'i bëjmë, që i bëjmë dhe të t'i kapim pak më nëshkëm. Krish, pra, këtu është edhe problemi se duhet të parandalohet para se të vi problemi para derës shpisë. Në aspekt lokal, qyteti... Tani duhet të diskutohet për këto, apo është dashur mrenda kësaj periudhe që mos në apret edhe një dimër i rënd me ajer të ndotur, sepse pasojat janë shumë të mëdha. Atë që mund të them, mund të flasë për vitin e fundit, për kur ka ardhë të të qeverisë eri në administratën e qytetit Shkupit. Konstant kemi takime, konstant. Në aspekt lokal, qyteti Shkupit është të bërë atë që jam të thanë për të bërë në aspekt ma nacional. Deklarata përdiqme, sa për transparentës, para opinionit, jeni dakord edhe Ministria Ekologjisë edhe qyteti Shkupit, por shohim tani kushtrim pak më vonë me ju, qëfar thot pjesa ambientaliste, lëvizjet, urdoni, zonja Elmedina, qëfar keni ju për thënë të drejtim, në basë të kësaj që u thafa? Po, kam shumë për të thënë, gjithë shka me qëllim të mirë, asë kush mos në keqë kuftoj, nuk është asë gjë personale ndaj personave, po është ndaj institucioneve prej ato që përfaqësojnë ato këtu. Sigurisht. Asë njerë nuk pajtojmë, në asë një rast nuk pajtojmë me besën, kur thot që pajtojmë që është shumë kompleks, edhe që kërkon shumë energji, edhe që duhet gjithë së bashku të veproj. Nuk pajtojmë në atë që thuni se njëseni prej asaj që është vedia e ullët. Vedia është po e ullët. Po përsëri institucionet duhet të bajnë, duhet të dërmarin diçka për edukimin e popullatës. Nëse nuk munden të edukojnë, atër duhet të dënojnë. Përsëri janë institucionet ato që duhet të miren me atë shështje. Kjo është një problem. Vetëm në aspekt të kësaj. Kur them që është vedia e ullët, ato i përfshi të gjithë. Sigurisht. Vedia institucionale është shumë ma e rezikshme se sa. Të gjithë e kemi pas. Ju lutem vetëm ta kemi parasysh që tema ekologji para disa viteve ka qenë shumë e marginalizuar. Kërkush nuk fliste për ekologji, kërkush nuk e di a ngrenë të telefonin të pyese diçka që ndodh me ju. Kur fillum të smuemi... Dhe kjo a ishte një loj komoditeti për institucione ka keni fjale në këtë drejtim që... Po tani nuk mund të them komoditeti se atë neve nuk e kërkojmë. Do me thënë, është mirë që... Por vedia ngritet në atë moment kur vje pjedestali i një problematike jashtë zakonisht të madhe. Ndoshta nisi për të neve. Po. Ndoshta nisi për të institucionet. Se vedia është fakt që vitet e fundit a është rritur shumë. Edhe kemi shumë kritika që unë personalisht i përkrah unë edhe institucioni ku vi. Neve kemi bashkëpunime dhe jemi të hapur gjithmonë edhe aty ku nuk bëjmë atë qëta duhet e pranojmë që gjithmonë duhet punuar më shumë. Mirë po duhet a kemi të qarë që me kritika nda institucioneve nuk dëtarim kur që. Gjithë mund të nisemi me kritikat se cili ndaj vetës. Qarë bëra unë sot për mjedisin?
për shembull, ta fillojmë ditën me këtë thënie. Po. Mirë, po ka një dallim, qytetarët si qytetar votojnë edhe paguajnë taksat, edhe normal që bara i bie institucioneve, ato janë që duhet të faktu, nuk e mendoj. Temelin e krit kësaj institucione ta bajnë. Ju jeni në sektorin ku jepen leje për industrit. Mos filloni prej bishtit. Njerëz shtëpit, nxemja e shtëpive është bishti, filloni prej industrive. Në Jugokrom ju e dini 2 tonë qymyr në ditë digjeshte, ju mireshit me në Shkup, mendoj ma herët, jo kur erdhët ju, ndaloheshin që qepaptorët mos të përdorin qymyr kur 2 tonë qymyr në ditë djegte ju. Para mendoni 10 ose 20 qepaptore me ngaq. Po jo, ama duhet të fillohet prej kryes, jo prej bishtit. 13% një studim që një ulëmtim që është bërë në Universitetin e Evropës Jug Lindore në institutin, 13% e ndotjes në Tetov vjen prej veturave, domethënë. Ne kemi transport publik, 5 vjetët e fundit kërkojmë transport publik. Domethënë, përsëri janë institucionet ata që duhet të bëjnë diçka. Ligji për të pru veturat e vjetra prej përjashta, do me thanë mundësia e sjelljes e veturave të vjetra prej përjashta, përsëri me vendimin e qeverisë ka ardhur. Ato kanë leju që të sjellin ato përjashta. Nga 2017 ajo është ndërprerë. Po, mirë po, ne momentalisht jemi deponi. Du të them që gjithçka fillon nga institucionet dhe pastaj ne jemi ne, kur them ne, nuk them si ekologjist, si ambientalist, po si qytetar. Ne qytetarët jemi vetëm vazhdimësi e asaj që institucionet e fillojnë. Për fat të keq, ajo është ashtu. Une nuk kam dyshim që ju keni dëshirë ma shumë se të gjithë tjere të bani diçka për të përmirësu. Mirë po, duhet të pranoni gjithë sesi se jeni shumë vonë. Tani Tetova çfarë ajri ka? Tetova ka ajrë 60%. Deri në vitin 2015, po, deri në vitin 2015, kur funksionon të kombinati i Jugokromit, Tetova kishte ndotje pri 350 ditve në vit. Të me thanë edhe në atë periud, kur nuk kishte ashtu. 350 ditë, mendoj mbi 50 PM. Nuk po shokoj që jeni aqë të rëzhurmë shumë sa para prakisht, edhepse 70% ndotja aerit ekziston në Tetov. 60% është më pak, të me thanë. Mirë po kemi burim e tjera, nuk është vetëm një burim. Nëse është 60% më pak, atër nuk mundet Tetova të kryosoj në listë bashku me Shkupin. Jo, aty duhet diçka të pastrojmë. Nuk jemi të parët në ishin raportet, mendoj ajo është fakt, mirë po të dhanat janë 10 vitet e fundit, nuk janë vetëm viti i fundit, do me thanë të dhanat janë edhe ato kur kemi qenë më të ndoturit në Evropë edhe më gjërë, tisa herë edhe ishim në listat botërore dërë të pare. Keni parasysh kur janë bahu lëmtimet është marrë një periudhë kohore ma e gjatë se sa kjo periudhë e fundit basi që ne nuk kemi ma problem me Jugokromin. Mirë po si tha edhe zonja Tateshe nuk mjafton vetëm, nuk soset aty problemi, po kemi probleme tjera të lojeve të ndryshme. Urbanizimi, transporti publik, djegja, në përshtëpia, mirë po mendoj se industrit janë në krye të gjithë shkaj. Unë këtu nuk do të akordohesh, amirëve, asesi nuk mundemi të avëndojmë industrinë në top vendin e patë. Për shembul, në Shkup, në kuadrë të një projekti për ajrin, twinning projekti që realizohesht e vitin e kaluar, u bënd disa analiza indikative, tem indikative, do me thënë... Në pjesë të caktuarat të qytetit. Në një lagje të Shkupit, ajo ishte Kapi Shteci, edhe aty u tregua që si mbas atyre të dhënave, industria mirë të pjesë vetëm e 19%. Po të mos ju kushtojmë shumë rëndësi këtyre përqindjeve, se analiza aqë të sakta në nivel shtetëror endë nuk kemi. Do me thëmë flasim gjithmonë për afërsisht, edhe këto përqindje që i përdorim ose i përmendim nuk janë shumë të sakta. Për atë më mirë të lëmë anash përqindjet, edhe të themi të pranojmë që është e vërtet, që trend burime që i përmenda janë vërte burime serioze, edhe janë burime prapë do them, jo që na tangojnë vetëm neve si shtet, po me këtë problem balafaqohet gjithë bota. Institucionet e kanë shumë letë të thënë se njërzit në dhefën me. Mund të them që nuk kemi shumë shtet me industri shumë të zhvilluar. Kjo është ose kemi të pa kontroluar industri. Nuk është, një ajo, nuk është. Kështu kam një, ashtu një rast. Nuk të akordo. Ok, po. Shumë gjana, për një kohë të shkurt shumë gjana, du t'i them, më bjen kesh që u amare dhe ju konë, edhe diçka shkurt edhe do t'ja lej fjallën të tjerve.
dy raste du t'ju tregoj. Nëse ne bazohemi në ndotjen prej shtëpive, a nuk shohim objektet publike që ndemjen e kanë me naftë? Të gjithë objektet publike në komunë ndemjen e kanë me naftë. Ti nuk mund të arsyetohesh se ju nxepeni me drurë dhe neve na ndot në ambient. Ose ato vajrat pikërisht sa i përken nxemjes në për institucionet shtetërore, do të ketë një iniciativë së shpejti do të ketë të marrur tash ju lutem. Po. Në nivel të qeverisë ku aty ku mundet do të zëvendësohen me burime më ekologjike, aty ku jo, Ministria e Mjedisit planifikon me buxhetin e ardhshëm, pra të vitit 2019, të subvencionoj ose të jape të holla institucioneve shtetërore në gjithë shtetin, të jape të holla për vendosjen e filtrave, se për momentin ta institucione nuk kanë filtra, për vendosjen e filtrave që pastrojnë ajrin pikërisht nga PM10. Po, këto janë aktivitete që Edhe një informat të vogël, vetëm shkurt, ju lutem, shkurt, po, kemi të drejtë, edhe një informat të vogël për atë që theni se është bë analiza në një vend të caktuar, edhe është përqindjet nuk luajnë rol. Nuk duhet të theksojmë shumë përqindjet, por duhet të marrim parasysh. Ne për shembull, si lëvizja nëna dhe fëmia, kemi bën një rjet të matësve portabël, të matësve shumë të thjeshtë, mendoj që nuk kushtojnë shumë, të programuar edhe të lidhet me sistemin. Do me thënë të gjithë matësit që i kemi në përqytet, nuk flasë për numra, mirë po flasë për grafikone. Një e kemi vëndu në zonën industriale të qytetit, një e kemi vëndu në zonën urbane, ku janë vetëm shtëpi, një e kemi vëndu në vendin ku ka banesa më tepër. Është shumë interesant fakti që ne jemi laik, për shembull, ato që ne e kanë bëj ekspert, mirë po ne që e përdorim jemi laik, po nuk ka nevoj asë një hulumtim tjetër të bëjsh vetë grafikonit të tregon, se në zonën industriale në basorës 12, në basorës 1, do t'ja rritet gjithmo. Në zonën urbane, aty ku jetojnë, ku janë shtëpijat, ku ndezin dru njerëzit, ku nxefen me dru, aty do t'ja fillon nga ora 6 në mëngjes, ku zgjohen njerëzit edhe i mbyllur. Në zonën tjetër, ku nuk ka asë nxemje, asë industri, aty është gjithmonë ajri më i pastër. Do me thanë që mund lehtë të identifikohen këto faktor. Mund lehtë të menaxhohet kjo prej komune, prej institucioneve, kur ne si një shoqat që nuk kemi ekspert, as nuk paguhemi, as nuk kemi kohë shumë për të përkushtuar për këtë, mund që këto gjëra t'i dallojmë, pse mos të bëjnë institucionet? Nuk e kam konkretisht për ju, po për shembull në këtë rast kur jugogrami nuk funksionon, komuna e Tetovës shumë me lehtësi mund të eliminon këto faktor. Mirë po gjithmonë vonohet, gjithmonë ne zgjedhim probleme. Unë deri sot nuk kam patë parandalohet dhe një problem, që mos të vijë. Po. Alla, çfarë në rrugë të parë, më lejoni që të përgëzoj pjekurin e të gjithë me dhjumë në këto momente, dhe që avrështë të me dhjumë të tuaj, që edhe për kundat zhvillimeve dinamike politike, ka gjetur kohë për trajtuar një temë mjaftë rëndësishme, e cila ka të bëjmë me cilësinë e jetës së qytetarëve, por në rrugë edhe një problematikë e cila ekziston tashmë një kohë të gjatë. Por sa i përket ndotjes ajrit si fenomen, do të kisha thënë se ajo është pasojë e akumulimit të mëtej të faktorëve dhe nuk do të kisha dashur që në këtë rast të bëhet rangimi i atyre faktorëve, pasi që ekzistenca e tyre në mënyrë paralele kontribuon në krijimin e fenomenit të ajrit të ndotur. Po ashtu dëgjova deri më tani bashkë folësit e mi në këtë nivel. Nuk do isha pajtuar me faktin që drejtohet gishtin nga sektor, vetëm nga sektori civil ose vetëm nga institucione, pasi që përgjegjësia në të drejtim është e përbashkët. Do të isha përmendur se në çështjen është e përbashkët. Më tregoni tani. Është e përbashkët, tani do të isha dashur që të ndalim për arsye se në këto çaste mungon interaksioni mes sektorit civil dhe institucioneve në veçantë. Në qoftë se sa dëgjohet sipas jush zëri i shoqatave civile, i ekologëve. Tani në qoftë se themi sa dëgjohet zëri i shoqatave civile për çështjen e ndotjes së ajrit, zëri i shoqatave civile nuk është se ka qenë aq i lartë. Kemi pasur vetëm eko guerilën e cila ka funksionuar në aspekt lokal vetëm për çështjen e burrëmit në Tetovë. Kurse në Çajir nuk kemi shoqata ekologjike. Po kjo nuk do të thotë se komuna e Çajirit nuk do të brengoset për qytetarët e saj. As më tepër, më falni, kur komuna e Çajirit nuk është zonë industriale, nuk ka asnjë fabrikë, kurse ajri është jashtëzakonisht shumë i ndotur. Çfarë është duke ndodhur? Në afërsi kemi fabrikën e zhelezarës.
e cila zhvillon veprimtari i përditshme në atë zonë. Mirë po, ku desha... Si pas se është të shumë përgjegjes për ajrin e ndotur në kohën në Çajirit, nëse nuk është komuna? Në aspektin e menaxhimit të problematikës me ajrin e ndotur, mungon interakcionin mes sektorit civil dhe institucionit. Në qoftë se për momentin institucionet kanë filluar që bashkëpunojnë njëra tjetrën, për shembull qyteti i Shkupit në komunën e Çajirit dhe komunat e tjera në brenditë së saj, gjë e cila ende më tepër duhet të fuqizohet, mendoj se veçanërisht sektori civil duhet të punojë më tepër në fushata, në organizimin e fushatave ekologjike për ngritjen e mjedisjes së qytetarëve. Me këtë nuk dua të amnistoj institucionet. Kuptohet se institucionet kanë përgjegjësi në drejtim të aplikimit të mekanizmave të ndryshme për minimizimin e kësaj problematike, të drejtim të implementimit të instrumentit të represionit, respektivisht të parashtrimit të ndëshimeve në këtë drejtim. Kuptohet se duhet të fokusohen masa efektive, por mendoj që të arrijmë drejt në minimizimin e problematikës së të ndotur, duhet që të ulet sektori civil dhe institucionet në vendor. Alla, që pyes një sen. Të përfilojnë strategi. Mos përsërisëm, që pyes një sen. Sa inspektor në të drejtim funksionojnë në komunën e Çajirit për të detektu problemet që janë në teren? Në komunën e Çajirit funksionojnë inspektorat departamenti. Sa inspektor dalin në teren? Në qarë konstatë? Nëse dalin 6 inspektor në teren. 6 inspektor i ka komuna Çajirit? Po, për këtë çështje. Duhet potencuar se ato konstatojnë në vazhdimësi edhe parashtrohen dënime për djegjen e mbeturinave në zonat e ndryshme të komunës së Çajirit. Rasti më i freskët ishte para 2 javëve lidhur me këtë çështje. Në vazhdimësi bëhen inspektime të pastërtisë lokale, por njëherë të ata faktorëve që mund ndikojnë në ndodhjen e ajrit, por kisha dashur në veçantë të potencoj masën e fashkurt të aplikuar në koordinim me qytetin e Shkupit. Janë organizuar aksionet të përbashkët atë pasrimit masiv të teritorit të komunës Çajirit, duke mënduar në dispozicion të motorët sezonal të komunës, në parin publike parqet e gjendrimet dhe në parin publike i gjera komunale. Po ashtë që Çajiri për momentin është përmjësuar edhe në drejtim të këmimi të më të impresionave të gjelbërta, vërrejet një dinamik më madhe e paremës nga rrejnë dhe marrës parqet e gjelbërta, të këmimi në zonave të gjelbërta në bjerën e... Për shembu, lagja e plastikave, funksionon, po jetoj njërës pa mushkëri. Asë një zonë e gjelbërruar atë nuk e gjelbërta. Kjo tash është një problematik tjetër që është imponuar me... është përgjegjë në kuadrët komunës në Çajirit, pse tjetër problematik? Ka vende publike të cilat mund të gjelbërohen? Është kjo është kuptohet se për momentin punohet në më tepër rajonet të komunës dhe në plan është që të përfshihet edhe këtë çështje edhe me plastikën dhe jemi në koordinim me qytetin e Shkupit që të vetëllojmë çështjen e asaj rrugë që la paraqet komunën në këtë moment për gjithë qytetarët e kësaj zone. Nuk është dashur edhe për në fund. Ta apeloj që në këtë çaste kur problematika është njëherë globale, por edhe shtetërore në rastin tonë, të mos drejtohet gishti vetëm nga një rajon, se dhe të thuhet se vetëm fajtorë mbajnë vetëm institucionet, ose vetëm sektori civil. Përgjithësia është e përgjithshme në këtë rast. Me drejtimin e gishtit nuk zgjidhet gjë. Duhet të ulet edhe qeveria e Republikës së Maqedonisë në angazhohet më tepër në këtë drejtim, të përpilohen strategji, por jo vetëm strategji që do të mbesin në lekë, strategji me masa konkrete. Unë sa i di që aty i Shkupit ka dikon të ndërmarra rreth 50 masa për do të flasim edhe për ato masa, të ndëgjojmë edhe profesorët e nderuar, profesorët sa po punojnë institucionet në të drejtim. Kemi problem me ligje, me çfarë, me implementimin e tyre, me vendimin, me çfarë kemi problem? Me gjithë të gjithë nga pa që i cekret nga jo. Unë në fillimisht do të bërës do të kisha fillu nga një këndekshtim tjetër. Ja që si vjetë, do në thonë 10 vjetori, është ditë në nërkomtare drejtave të lirive dhe drejtave të në njëri ju, ku që nëhet në bëtan 70 vjetori deklarate së universale për mbrojtjen e lirive dhe drejtave të në njëri ju. Deklarat e tila për mes të cilës në fakt dhe ngritë e dzerë për mbrojtjen e lirive dhe drejtave të njëri ju. E të qëra deklarata e të ka për arsye se edhe qështje mbrojtje së ambientit djecor, po ashtu bëndu pjesën në padrë të aplikator kosit të lirive dhe drejtëve të njëriut,
e drejta për ambient apo mjedis të pasër apo të shëndosh në jetësor dhe bëm pjesë në kuadrë të drejtave themelore, ekonomike, sociale dhe kulturore që përshirë në kushtetushtë në Republikës të Maqedonisë, që thurë efekt të veçantë në nëjëni 23, i cili thotë gjdo një rëmë ka të drejtë për mjedis të shëndosh jetësor, gjdo kush është i obliguar ta avanson dhe ta dëmbron mirëdisin jetësor dhe natyrën, dhe jesë e tret, ti në e Republikë Bërka, shteti siguron kushte për realizimin e kësaj të drejtë gjdo qytetarë. Si të halon në këto tre, në këto tre, fatkeqësisht, unë dhe gjithë që ta kështë drejtuar fillimisht tek institucionet shtetore, për arsye se shteti është ai që e garanton këtë të drejtë. Mirë po, kjo nuk do të thotë se ne nga një qytetar do të amnestohemi nga kjo. Kuptohet se ne jemi të obliguar ta ndihmojmë, ta avancojmë mjedisin e cor natyrën aty do të ku ku jetojnë. Fatkeqësisht edhe në nivel qendror, edhe në nivel lokal, që është pjesë apo problematikës së mbrojtjes së ambientit jetor, nuk është dhënë rëndësi nga e duhur. Ndo të një ajerit nuk është nuk tërë prioritetet e para, qëftë të qytetit që kupit, apo të ministrisit, apo edhe të qeveris në përgjësi, atë një antani është përgatit të cipër dhe bugjetin për vitin e arshëm. Para shtu e të një pyetja, kjo qështë në qëfë se do të cishtë e qështje prioritarë, sa bugjet e përshëndarë për ka qështetor të qështje. Para me ndonë në të qështë mështë kërë në shkallu për të sektor në aspekt të mjetë, mjetë financiare, apo... është ndër, do të ndër elementet, është edhe mos përcaktimi i mjetën e të nevojshme që të alifetëm këtë dukuri negative. Por që mështë vetëm njëtëm një kajnasim, një krasim e shtetet ku ne vetëm se dërshërëm që në kemi pjesë e asaj familje të madhe, Francën dhe me Gjermanin, para me ndonë me qindra miliona, për deri se me miliard dhe arrim bugjeti të torë për qështjen e trajtimet mjedisi disësor. Kurse tek ne, kjo qështje përsh është vërtet diskutabile. Po mirë janë këtu fajtësusit e institucioneve në levante, se stanë e sarë ndajnë bugjet për të. Andë me këtë do të kishtë dashë në hanështë lidhje dhe atë të mos seriositetin e trajtimit të mërojtë mësë ambientit të cërën sa anë e institucioneve relevante. Kërë parështore të qështje në aspektit ligjor juridik, kuptojtë se maqinuja të shmeqenë se vetëm se bëzëm përgatitjet e erës, skrinjit vetëm se që kanë filluar dhe hapja e bisedave me Unioni Evropian, por edhe me shpresë që vetë në apëshin të një mërë pjesë, bërbëzëm se të strukturës së NATO-s. Republika maqinuës ka bërë për pjekin e madhme që ta harmonizojnë legislacionin e vetë dhe përket qështje së mbrojtje së ambientit jetësor me atë të unionit e rritjeve. Regulativa egziston, si që ceka, duke fillu nga aktiv më i lartë juridik, kushte pushta, e kemi ligjin i veçanët mbi mbrojtje në mjedisit jetësor, po pas, po ashtu edhe qështje kejrjeve mbi këto vlethe ekologjike, ti ashtu quen ajri, uj dhe toka të rajtoni edhe si fe për penale. Në vetëm parashirë kapitulli e që të kodin penal me të cilë të parashirë dënimet dheri sa e dënime me burgim. Për e dhije 12 dhjit për dheri edhe 15 dhjit. Përveç dënime me burgim, përveç kënë edhe dënime me përshkelsit e këtyre veprave penale. Atër e zdo një të teshi sa është e lëra e bugjetit të ndarën për pjesën e mirëmbajtjes ambientit të pastër? Tani, në nëse në lasim konkretisht për bugjetin e ministrisë, gjithse si do të rame që nga bugjetin e ministrisë është shumë i vogël. A që në vogël, sa që mësë mundet të trajtoar, do me të trajtoar probleme konkrete me në tikma financiare. Po sa i përket inicijativave normal, aty ndo njerë dhe bugjeti nuk luan dhe një rral të rëndësishëm. Po, këtu të da dashën që të cekësi që eksiston inicijativa tani në nivel qendror, që të ndajnë të një bugjeti i posaqëm, për zgjedhjes në problemit konkretisht të ajrit të ndotur, të ndodhes o shpejt. I fondë shumë nuk kam përkëpër. Po kjo do të këtë dimër në pragëm për që të majhë më të e fastër. Ato që është në qëqartë edhe për vitit të kaderuar. Do me thënë, flasim për
këtu u përmendën do me thënë masat të cilat I ndajnë, ose mund të ndajnë në masa fadrate e të masa fashkurtre. Në momentin, akcenti jepet në këto masa fashkurtre, masa që zgjedhë problemin për momentin e zbusit, pa asë si nuk që zgjedhë problemin në kohë më të gjatë. Po. Kur flasim për masat gjata, si që keni thënë të ambiguar e të mërëtës, e të mërëtës, të mërëtës, këto masat afatate, si që keni thënë dhe vitani, do me thënë janë të koncentuara nga, ose të drejtuara, do me thënë të rrasi fiski për qytetit të më shumë. Në për qytetit e mbraja, do me thënë me numër më të matë të banorre për transporti publik, në lopër edhe gjithësit e mërëshme që ndojnë. Do me thënë ngohja e anvisimve, nëse në samë shumë qytë, gasifikohet qytetit këtë problem do të zgjidhet. Ndërsa të gjitha masat e tjera për të pirat në fërnesin sot, janë masa në grupin e atyre afashkurta. E kisha fjallën për këto pullat të cilët Ministria Ekologjisë në bashkëpunim e qytetin e shkubit po etiketat që do të vëndohen në për vetura. Shkoj se para institucioneve shtetërore, ministrive të ndryshme, para objekteve të komunave, qytetit të shkubit, mund të them se vlon nga makinat me të cilët po uthtojnë edhe zyrtarët të cilët punojnë në ato objekte, por dhe punojnë si të tjerë. Prej ka do të merë shembul qytetari rëndom që, si që ta valoni para prakisht, kemi fushat e cjeme bicikleta, ku e dion, duhet të nisemi nga vetë vetja. Pse nuk e bëjmë këto? Ta një konkretisht me qëfar parku... vetura është disponojnë institucionet unë e nuk e di. Mirë po, nëse I referojmë I ligjit, ose kësa iniciative që doli pikërish nga grupi punues intersektorial, atër flasim për etiketa ekologjike të cilat do të vendosen në qdo makin, edhe atë mbarur nga eurostandardit të cilën ajo vetur e posedon. Standardi 6, 5 dhe 4 do kenë etiketën e gjelbërt, do me thënë dhe të munden ata vetura të voziten në raste kur do shpalet gjendja alarmante. Ma dhe kemi etiketën e verth, aty është 4-shi eurostandardi 4-3. Këto do të munden të lëvizin po në mënyrë të kufizuar, dhe standardi më I ullet, ose etiketa e kuqe, do u vendoset veturave me standard euro 1 dhe 2. Kur do të filloj të implementohet të? E gjitha ato, po... Sa I përket këti ligji, kjo është ligjë në kompetencat e Ministrisë të Ekonomisë. Ne vetë do me thënë vetëm ishim iniciator. Ministria Ekonomisë e soli ligjin për vetura. Gjithashtu vlen të përmendet këtu që përveç etiketimit, kjo ligjë gjithashtu mundëson edhe subvencionimin e veturave hibride si dhe veturave elektrike. E tani, këto vetura, sistemi ose si dhe themë, Mënyra se si do të vendosen këto etiketa në vetura, me sigurit dhe të kete një regulore, si në formët aktit në ndigjor, dhe atër me sigurit dhe mund të flasim për më shumë detaj. Pa kjo është, do me thonë, si pas jush në procedur qeveritare, që më pas të të miratohet nga na e kuvendit, dhe që të hy në fuqia, po? Nuk e din do shtë avaloni, e din më mirë ligje, është cilur? A është vetë në fuqia? Vetë ligje është përgatit nga qytetit Shkupit, edhe është dërguar në Ministrinë e Punëve të Menaxhimentit të Ekonomisë, që është në muajin maj ose qelësor. Si duhet të kalojë një kohë gjatë që tani më të miret vendime dhe shpesoj se së shpejtë do kalojë edhe ligje. Ende nuk është kalojë. Shada është zonja Besa përmendi subvencionimin e bledjes e veturave elektrike. Komuna e Çajirit ka realizuar bledjen e 4 veturave elektrike për momentin, të cilët shfrytëzohen nga ana e administratës, respektivisht nga 4 sektorë në kuadrat të saj, njëri për cilëve është edhe inspektorati, me tendencë dhe dëshirë që të zmadhojmë numrin e këtyre veturave ekologjike dhe mjaft të dobishme në aspekt lokal së paku të filloj administrata që të ndikoj edhe në ndërgjecimin respektivisht në kontaktet me qeverin dhe të stimuloj blerjen e këtyre veturave cilat janë Kusht të blej vetura elektrike?
Tani subvencionimi është masë e cila aplikohet që qytetarët zakonisht blejnë vetura elektrike. Se jo edhe institucione. Po, edhe institucione. Përsëri fillon i prej bishtit institucione që është me substandarde. Unë e përmeta vetëm si një segment. Po, vetura elektronike mund të blejnë ato njerëz që kanë 5.000 euro ishte subvencioni për të blejt një veturë elektronike. Çmimi aty me veturave elektronike kushton shumë. Ne si qytetar nuk kemi mundësi të nxehemi me rrymë, nxehemi me dru për shkak se e kemi gjendjen ekonomike shumë të ulët. Harxojmë fare për diçka, ai që do të ketë mundësi të blen veturë elektronike, ai e ka sigurisht një veturë më të re. Duhet të them që prioritetet janë pak kësaj, a ka mundësi. Lutem, pak më parë përmende që me ligjin, me sjelljen e ligjit me të cilën u mundësua që në shtetin ynë vetura të vjetra e shëndruam shtetin në një deponi. E tani, kusillin një regulore me të cilën neve bëjmë një farë rendin në pikërish këto veturat e vjetra që i përmendën, do me thënë ata vetura me standardet të ulta të përdoren sa më pak, tani përsërin e kritikoni. Do me thëmë përsëri kjo mas nuk është në regu. Absolutisht. Vetëm du të themë që subvencionohet. Vetëm kërdesha të thëmë që jeni në kontradikta. Njërë tha që e shëndruam shtetin në deponime veturat të vjetra, ta një thuani që kur shteti pikërisht sjell një liq ose një regulore për ta reguluar këtë situatë, ta një përsëri kritikohemi edhe themi që nuk kemi pare për për të bler vetura të cilat janë më ekologjike, po për fatë po atëre cila është ajo e përbashkët aktu, një kompromis që jemi të vetëdijshëm të gjithë, sepse Maqedonia është tek social para së gjithash, dhe shumë komuna jam me substandarde, këtu nuk duhet të mësot as komuna e Çajirit madje, sepse veturat elektrike janë një luks si papar mungojnë mjetet financiare jo vetëm tek veturat, po gati në çdo nivel. E për ato, edhe me këtë problem, do të ballafaqohemi edhe shumë vitet të tëra që vinë, nëse mbajmë këtë qëndrim. Të mirë me vesë, ato vetura nuk janë blerë, edhe atë që shtrejnë, të duhet për funizim publik, ka pasur e janë kanë të shtullu shmimi e kështu me ratë. Këtu gjatë debatit përfitohet për shtypje, sepse sikur fajnë e vetëm e kanë institucionet edhe për kunder asaj që përshihen masa që përndërmiren në vazhdimësi. Unë të kësha dasë për pasi veç më filluam dhe e drejtuam debatin në me gjisht kak institucionet, unë të kësha dashur që të bëjnë një paralelizem me sektorit civil në përvendet e zhvilluar evropiane dhe sektorit civil në Republikën e Maqedonisë, duke dhe një kritik për sektorit civil në Republikën e Maqedonisë, që në të shumëtën e rasteve bëhen dore zgjatur e partive politike, dhe për të mbrojtur piket politike të partijës së caktuar politike, nuk ndërmarin asgjë respektivisht veprojnë në mënyrë subjektive. Në këtë rast, veçanërisht sektorit civil, duhet, kur flasin për çështjen e ekologjisë, të organizojnë fushata më dinamike ekologjike si që bëjnë shoqatat në përvendet e zhvilluara përëndimore. Duhet pajtohemi me një fakt. Sa do që të na duket sektorit civil aktiv në Republikën e Maqedonisë, unë kam përshtypjen si një iri se kemi sektor civil në aspektin ekologjisë shumë pasiv. Deshta të ndërlidhem tek masat e para-para, do me thënë me që pritet të miratuen vizavi ligjit mbi veturat për vendjen e standardeve të etiketave apo etiketimit të automjeteve. E përshëndes si masë e tjilë edhe pse e kam atë skecën time, dyshimin tim rreth implementimit të tyre masave. Këto masa nuk janë, do me thënë, të panjohura, masa që barten nga vendet më zhvilluara, në Francë, në Gjermani hasim edhe shumë më herët që nga viti 2015-2014 i kemi si të tila në praktik. Ato që edhe pak më herët e ceka rreth regulativës, do me thënë se përket implementimit dhe vënis në praktik të regulativës vizavi mbrojtjes ambientit jetësor. Jam i dyshimit se edhe këto masa në praktikën e duhu nuk e di sa do të gjenë vendi. Mene për shembul praktikën gjyqësore në Republikën e Maqedonisë. Nuk e di unë si jurist, dheri tani nuk kam hasur për pos të rastet e verës, shkaktimet e zjarëve në përpyje, raste individualet veçanta ku ka një farloj intervenimi. Mirë, po të këtë gjitha këto raste tjera, se përket ndotje së ajrit, nuk e di, a patë ndoni iniciativ gjithësore për procedur gjithësore ndaj Jugohromit,
apo tani ushujt jugohrumje kemi atje dhe herek bitulla në manastir. Po njëtat standarde që i plotësonte deri tani jugohrumi, do të thënë nuk i plotëson standardet e nevojshme. Republika e Maqedonisë, meqense ka filluar rrugtimin drejt strukturave euroatlantike edhe një herë, ta ceki ka prej nga të merë shembul se përket luftimit të ndotjes së ajrit. Shembuli i parë, unë edhe në disa prononcimet e mija, si ambientalist, jo si sektor, jo qeveritar, ka qenë ndjekja apo marja për shembul e shembulit të kryeqytetit të Francës, Parisit, i cili në vitin 2015 merë vendim afat gjatë, jo afat shkurt apo afat mesëm, por afat gjatë prej 10 viteve transporti publik falas për të gjithë qytetarët e Parisit, edhe të çdo e dyta ditë e punës të jetë transporti publik falas e para. E dyta, po ashtu kemi një limitim të përdoruesve të automjeteve për shembull, në veçanti ato me targa me numër tek të automjeteve. Vetëm e mërkura si ditë e javës është ditë e lejuar për të qarkulluar rreth rajoneve apo kryeqendrës së Parisit. Kur vinë në shprehje këto masa, kur i merë kryeqyteti? I merë atëherë kur vërejën prezencë të PM10 grimcave, dikun 80 meter në mikrogram në meter kub. Para mendoni si kurse gjendjen tonë dhe kishim bartur në Paris. Ku do t'ishtë, apo qëfar masa të repta tash, pra do t'merë të Parisi. E para, e dyta, më pëlqeu masa që ndërmori Bulgaria fqinje, për shembull, me hudhjen e përgjegjësisë të kryetarët e komunave, për shembull, me qenë se tani komunat janë një farë shteti në shtetë, i pose... Mini qeveri. Mini qeveri, tash i kanë mundësit ato t'i ndërmarin masat e nevojshme, të ndajmë bugjet, ndoshta më tepër se për këtë luftimit të ndotjes së ajrit. Për shembull, kërkohet edhe përgjegjësi me gjobitje për kryetarët e komunave, prej 2500 deri në 5000 euro, në qoftë se në fat prej një vjeti nuk e sanojnë apo nuk kontribuojnë në zbutjen e aerondotjes në komunën prej nga vinë. Më pas, muajin e kaluar, do me thënë në fundi i shtatorit, fillimit e torit, ishte në Luksemburg, miratohen standardet e reja për emetimit të CO2-shit, që është në vi të implementimit të marveshës së Parisit mbi ndryshimet klimatike. Për fatë të keqë, Republika Maqedonisë pas ngritjes së zërit disa herë, bile dhe drejtuar letër krerve të shtetit, kryetarit të shtetit, kryetarit të qeverisë dhe kryetarit të parlamentit, sa më parë Maqedonia ta ratifikon marveshën e Parisit. Maqedonia ishte shteti i fundi që e ratifikoi këtë marveshje. Çështja e limitimit të standardeve të CO2-shit, do me thëmë për veturat dhe furgonët, është në vit të respektimit të marveshjes së Parisit. Sa Republika e Maqedonisë ka ndërmarë hapa apo masa që ta respekton dhe ta fut në implementim këtë marveshje? Po, do të ndale mund tani këtu me kompetentët e qytetit Shkupit dhe Ministrisë Ekologjisë, por po më duket se nën kompetencat e qytetit është ndërmarja për transport publik. Dhe tani, këtu, ka ankesa nga qytetarët që pjesa dërmuese e autobusëve të rinjë, për do defekte të vogla, shpuarje gome, ku e di çfarë atje, nuk janë në funksion dhe futën në përdorim autobuset e vjetër. Kush e di çfarë karburanti djegin, kush e di çfarë emetimi japin, CO2 apo ndonjë monoksid, çfarë thithim ne? Dhe me dhonë edhe transporti publik, sa të garanton një ambient të pastër, një ajer të pastër këtu në Shkup? Fatkeqësi situatat e cilën e ka... Kush e kontrolon ndërmarjen publike? Qyteti Shkupit ndërmarë, dhe të thotë ka drejtor. Keni informacione të këtila jo? Sigurisht që kemi informacione. Po, dhe qëfar keni ndërmarë në të drejtim? Tashtë, jemi të visedu për një problematik pak më komplekse, dhe të qeverisja e rekurrent në qytetin e Shkupit, situata e cilë e gjindë me autobuset të cilët janë për momentin në ndërmarin e transportit publik janë ata. Në tëtë, jeni dëshmitar të autobuseve të cilët u prunë nga Kina, dhe thotë, janë autobus të e për jo kualitativ, do kësha thonë, ndo që në aerit e bëjnë një që autobuset e vjetër, edhepse dhe disa e shohë shtimin dhe disa nuk e shohë shtimin, dhe thotë, kualiteti atyre autobusave është katastrofal. Pike parë, pike dytë, aqë e keqë është kontrata me autobusat që vetë autobusat nuk kanë servisim. Kështu që me dëmtimin matë vogël të një autobusit
realisht është problem të regulosh autobus edhe për fat kesh nuk mund t'i lash ti qytetarët në rrugë, mos ta kompenzosh. Sende mirë tani që ka marrë shkriti shkupit një iniciativa, dhe shte edhe jeni në rjedhoja, gjatë ditve të verës, kur në qytet shkupit edhe prezenca aerit të ndotur edhe nuk është, qyteti shkupit punon të në këtë problematikë. Njëra ndërmasa që ju ndërmërë ishte aplikimi ose testimi disa autobusve të cilët nuk ndotin, njën nga cilët ishte autobus elektrik dhe 4 të tjerë ishin autobus në gaz. Pas kësaj u konfirmua se edhe më pak ndotin, po janë edhe më ekonomik për qytetin. Dhe të thëtë, veç më kemi njësë procedurën për të ple autobus të cilët do të punojnë në gaz, dje e kishim lajmen e mirë dhe të kreditin të cilën aplikojnë qyteti shkupit. Veç më është aprovuar edhe gjatë periudhës në vim dhe hapet edhe procedura publike, ku veç më qyteti shkupit do ketë dikon derin 20 autobus të rinë të cilët do të kompenzohen me këta tjetë. Êshtë një hapi vogël, fatkecisht nuk jemi Paris, nuk jemi në një qytet i Evropës. Ti ndjekim shembujt, mirë po duhet t'i zgjasim këmbët atë se kemi organin. Nuk i kemi budgetet e atyve qytete, fatkecisht të mundesh qitha autobuset për me njëherë t'i ndrosh. Mirë po është një hapi cili të jep një farë optimizmi dhe shpresoj se në një të ardhme të gjitha autobuset në qytetin e Shkupit dhe t'jen ashtu. Shikohen edhe mundësi tjera për qytetin e Shkupit, dhe thëtë janë përmendë edhe tramvaje, larkë jemi ati projekti, mirë po është një projekt në të cilin me ndoha, dhe thëtë nuk është diçka që është paralizueshme. Mirë, tani në këtë situatë në të cilin jemi, qytetin e Shkupit shpesher, kur ka ndotje të tepruar me grinca po më dhjetë shumë të pranishme në ajerë, thot që të mos përdoret vetura, por të përdoret transporti publika, po. Dhe ato është falas. Duke qenë se e dini problematikën me ndërmarjen publike që është me këto autobus, me këtë cilësi, atëre kush e mbartë përgjëtsin, sepse autobus... Shpjegoma një faktin, kur vjetë qyteti i Shkupit kishtë ndotje alarmante... Se nuk gjendim në një mas e cila është ma edovishtë në të lajri. Qyteti i Shkupit sole vendim që disa dit me radhë kishtë autobus falas, dhe qytetarët të solën si kur qyteti i Shkupit tjifte naftë falas. Dhe të thotë, rrugët e qytetit ishim përplot me vetura, unë kam fotografi ku autobusi qytetit është izbrazët me. Dhe thot, nuk është punë e kualitetit, është punë e sjelljes e qytetarëve. Dhe thot, nuk i akuzoj qytetarët, fatkecisht qytetit Shkupit e ndë punon me sistemin e linjat e autobusve të cilat janë bërë në vitin 1984, dhe thot, është lindë vit kur kam lindu në ku qytetit Shkupit ka pas dy fish më pak qytetar, ka pas shumë më pak vetura. Fatkecisht neve ende funksionoj me atë linjë. Jemi tuk e punuar në projektin për të ndryshuar linjat, dhe të dofiloj me autobuset, mirë po është projekt pak më i gjatë, nuk është projekt që të të mund të ndruat. Sa bashkë punon qyteti i Shkupit me komunën e Çajirit? Fatë mirësisht, kohën e fundit, kemi shumë aktivitete së bashku, dhe të të ndërmarja jonë parqe dhe gjelbrime në bashkëpunim me qytetin e Çajirit, si që përmendit dhe kushtrime pak më erët, kemi shumë aksione në komunë të Çajirit. Përveç parqeve dhe gjelbrimeve, janë dy bulevarde, Nikola Karef më duket e ka emrin, dhe tjetëri është Cvetan Dimov. Në më thonë, dy njët kryesore që të qojnë ka komuna e Çajirit, janë të strëngarkuara me automjete dhe nuk përdoret rruga qarkoret pak të mpre automjeteve të rënda që mos të emetojnë CO2 në vende ku janë të urbanizuara dhe lagje ku është e banuar me populat. Ne edhim se sa populat ka komuna Çajirit. A është të prundo një kërkes nga ana e komunës Çajirit në këtë drejtim deri të qyteti i Shkupit? A është për filur? Qfar fatkecish kompetencat e kontrolit të komunikacionit në qytet e ka Ministria Punëve të Mëshme, jo qyteti i Shkupit. Dhe të në sajt të kompetencave të vetat, qyteti i Shkupit ka ndërmarë edhe iniciativ për të bërë projekt të ri, i cili dhe të elidh qendrin e Shkupit me tunele nër kalan e Shkupit, të cila dhe të qesin në John Kennedy, dhe faktikisht dhe ikish, ja e pashës, dhe ikish bitë pazarit,
Do të janë kompetencat me cilat mundet shteti Shkupit të japën një farë impakti. Nga ana tjetër, jeni dëshmitar të kohën e fundit, atë shtylla e mundur për trotuare, sidomos nga pjesa jonë. Mund ta mirë me shembull pjesën e Bit Pazarit, ku më nuk ke vetura në për trotuare. Në një farë mënyre... Nuk mund të themi që nuk ka vetura në për trotuare. Aty ku jam ndër shtyllat, mund të themi se nuk ka se si hyn vetura. Gjithmonë ka akcione për pastrimin e rrugëve, po ato janë ad hoc. Nuk ka në kontinuitet, edhe të kishin qenë ad hoc, derën tje nuk kanë qenë fare. Edhe rrugicat e këmsorve madje janë të zaruna me vetura, më besoni. Është rëmuj e vërtet. E di, fatkeqësisht të tregova edhe pares. Fatkeqësisht kompetencat mbi kontrolin e komunikacionit në qytete ka Ministria të Mesme. Në iniciativ të qytetit Shkupit, bashkërisht me komunën e Qajirit, kemi pas akcionet e shumta, të cilat edhe i kanë përshëndet qytetarët, ku non-stop në rrugën Cveta Ndimov, ku edhe unë jetoj, non-stop ka policë, non-stop ka marimangat cilat ingrejnë veturat, ka një farloj pozitivizmi, ka njësa e rrugë pak të shlirohet mirë, por nuk është ideal. Fatkeqësisht në për qyteta më zhvilluara, qytetet e kanë policia në qytetet, qytetet Shkupit nuk e ka, dhe Tirana ka polici qytetet, dhe tonë, policia qytetet ka drejt të dënoj, policia qytetet ka drejt të regulloj komunikacionin, fatkeqësisht e ne ende është Ministria e Punëbreshme. Qytetet Shkupit ka marrë iniciativ, dhe të të përgatisim ligjin, dhe do e propozojmë së shpeti në qeveri, ku do kërkojmë që në qyteti Shkupit të ketë kompetenca që të ketë policinë e vetë, e cila do i letësoj shumë gjera në të ardhë. Po, kushtrim? Pajtojmë plotësisht me atë që ta Valoni. Kohëve të fundit është rritur numri i shërbimeve policore në komunën e Qajirit me kërkesëve tonën si komunë të kryetarit të komunës, por edhe me kërkesë të vetë kryetarit të qytetit e Shkupit dhe institucioneve përkatëse. Çdo ditë shihen patrullat të policisë veçanërisht në dy bulevarde që edhe ju potencuat për të pamundësuar parkimin e veturave në kursin e cila është dedikuar për qarkullim. Përsa i përket kësaj çështje dhe parqeve, por edhe ngritjes e nivelit të pasartisë publike, veçanërisht komuna e Qajirit është përmirësuar dukshëm. Me lejoni që të falenderoj shërbimet e ndërmarjes në kuadër të qytetit të Shkupit parqeve dhe gjendimeve, të cilat po punojnë në mënyrë mjaft kreative për rregullimin e parqeve kohëve të fundit, por edhe për mbjelljen e drunjve të rinj. Qajiri ka pasur diku reputacionin si komuna më e gjelbër dhe këtë reputacion dëshirojmë që në kohë sa më të shkurtër, në kohë rekorde ta rikthejmë. Nuk e di a ishte iniciativë e komunës së Qajirit apo vendimi i qytetit Shkupit për zgjerimin e bulevardit Nikola Karev, që u pren shumë drunj, pra mushkërit bardha që ishin dite, ndoshta edhe të mbrojtura me UNESCO, nuk e di, por për çfarë ty jepet komoditet veturave që ma tepër aty se çdo ndalese veturës dhe nisje, sepse aty është rëmuj edhe me qytetarë të pandërgjeshëm që nuk respektojnë vendkalimet mbi kalimin, por në për vetura për Shkupit. Atere për çfarë u bo gjitha jo? Duhet potencuar, se për dalim nga udhëhecia e vjetër e qytetit të Shkupit, gjatë kësaj periude, po realizojmë një bashkëpunim më korekt në krahasim me atë periud në qytetin e Shkupit, me ndryshimin e udhëhecisë në qytetin e Shkupit. Ajo gjë ka ndodhur gjatë udhëhecisë kaluar në qytetin e Shkupit. Qartë, por këtu është një dilemë. Ne tani po mundohemi të kompensojmë. Unë me sa e kuptoj, pavarësisht qeverisjeve, sepse nuk mund të jetë gjithmonë një qeveri në pushtet, apo qoftë në ato qendror apo lokal. Por, sa i përket ambientit jetësor, duhet të ketë një strategji afatgjatë që do të jetë kushtetut, mini kushtetut, edhe për komunat, por edhe për qeverinë, që duhet t'ju përmbahet rregullave legjislative, pavarësisht cila parti politike apo cila qeverisja është aktuale. Edhe udhëhecia e kaluar. Dhe kjo mungon. Edhe udhëhecia e kaluar e komunës së Qajirit, por edhe udhëhecia e tanishme, pasi që unë i kam zënë të dy palët, kam qenë domethënë edhe në udhëhecinë e kaluar edhe tani, janë angazhuar maksimalisht që mos preken drunjt veçanërisht në teritorin kompetencet i cili është kompetencet e komunës e Qajirit. Mirë por nuk kemi mundur të ndërhyjmë në teritorin i cili është kompetencet e qytetit e Shkupit kur bëhet fjalë për udhëhecinë e kaluar të qytetit e Shkupit.
këtu nuk është se nuk kemi pasur bashkëpunim edhe me ato, por përdallim me atë periudhë. Në periudhën e tanishme, raportet me qytetin e Shkupit, bashkëpunimi me qytetin e Shkupit është më korrekt. Po ashtu ju siguroj se edhe udhëhecia e kaluar e komunës së Çajirit në brenda në territorin e saj mund qarkulloni dhe të shihni janë ruajtur drunjt në territorin e komunës së Çajirit. Nuk ka të prerë drunjt nëpër zonat e mbrendshme të territorit përveç rastit të bulevardit që e potencuat. Përkundrazi, janë mbjellur edhe drunjt të rinj. Inspektorati në vazhdimësi ka realizuar aksione për të mos lejuar prerjen e drunjve. Tani kur jemi tek çështja e profesorit që përmendi praktikat evropiane të minimizimit ose të ballafaqimit me problematikën e ndotjes së ajrit, absolutisht pajtohem se duhet bëjmë paralelizma të tilla. Mirë po, jo t'i marim ato dhe t'i aplikojmë blanko pa mas i pasur parasysh rrethana shoqërore në shoqërinë tonë. Në rast të parë duhet të punojmë në marrjen e masave më radikale. Unë pajtohem që shteti ynë, veçanërisht qeveria e Republikës së Maqedonisë, në rast të parë duhet të ndërmerë masa pak më radikale për parandalimin e kësaj problematike e jo të jemi edhe aq të butë. Valonia potencoi shumë mirë qytetet e tjera të botës, duke përfshirë këtu jo më larg edhe Tiranën, kanë policinë e tyre bashkiake, policinë e tyre komunale. Tek ne, gjë që cila duhet të potencohet, nuk është përfunduar për fat keq ende procesi decentralizimi. Ky proces duhet të përfundoj në tërësi, të jepen komunave kompetenca, mekanizma dhe kapacitetet të zgjeruara për menaxhimin e problematikave brenda në territorin e tyre. Do përmendi për çështjen e komunikacionit. Në komunën e Çajirit nuk ka departament të veçantë për çështjen e komunikacionit, pasi që në vazhdimësi kompetencat janë në kuadrë të Ministrisë së Punëve të Mbrendshme, por edhe në kuadrë të sektorit të komunikacionit në qytetin e Shkupit. Ne po diskutojmë brenda për nevojën e krijimit të një sektori ose departamenti të atill, i cili do të menaxhoj rrugët të cilët janë kompetencë e komunës Çajirit. Unë kisha një të dhënë këtu, por për zonjën Tateshi ta pyes, keni numër të saktë analiza, bëni analiza në drejtim sa është numri i qytetarëve të cilët shfrytëzojnë drurin si lëndë djegëse, sa është numri i veturave të cilat janë kontestuese në kuptimin e ndotjes së ajrit. Keni statistika të tilla? Prej ku fillojnë ato analizat e juaja për të përmirësuar cilësinë e ajrit? Sa i përket përsëri përqindjeve, si thashë edhe më parë, nuk kemi analizat të tilla të detajuara, në bazë të cilave do të kishim thënë me siguri më të madhe kush është numër një ndotësi më i madh, kush është ndotësi që pason e kështu me radhë. Kishte një analizë nga UNDP-a, e cila tregoi se një e treta e ndotësve në qytetin e Shkupit ngrohen me drurin. Kjo është një përqindje sinqerisht alarmante, sidomos për një qytet kaq të madh, të banuar me kaq numër të madh banorësh, edhe sidomos me pozitën gjeografike që ka Shkupi. Nëse marrim parasysh këto faktor, atër rezultatet të tjilë pa kërë që të majë pastron ajrin. Kjo ishte një thënie i kryetarit të qytetit Shkupit. Mirë, po gjithashtu më falni, ekziston edhe iniciativ, kjo që së shpejti do të ndërmeret edhe atë në nivel të qeveris, do me thënë iniciativa gjithsesi do jetë në drejtim të rritjes të numrit të anvisrive të kyqen në ngrohjen qendrore në qytetin e Shkupit, ndërsa për ato vende ose për ato të them lagjet të cilat janë më larkë qendrës, edhe ku nuk disa studime fizibiliteti kanë treguar që nuk është ekonomikisht mirë që edhe ata të kyqen, po me se nuk është ekonomikisht e përshtatshme të kyqen në rjetin e ngrohjes qendrore, për ato komuna do të ketë subvencionin për blerjen e invertereve, dhe një sër kështu masash të cilat
Doksa dash të ndërlidhe me këtë teme masat që i ka marrë, që i ka ndërmarrë sjeti i Shkupit, duke marrë parasysh faktin se 1/3 e ndotësve, në 1/3 bën ngrohjet në për shtëpi dhe institucione, dhe thot pike parë, qyteti i Shkupit e formoi shoqinë aksionare sistemet energjetike të qytetit, dhe thot pike shoqia aksionare cila do të menaxhoj marrja në rjetit të ngrohjes e qytetit edhe kontrol në politikës energetike. Dhe thot me këtë do të zbret edhe çmimi, që derin tash në pjesën e qajirit, çmimi për ngrohjen e qytetit ka qenë shumë i lartë. Edhe do e menaxhoj pjesën e gasifikimit. Pike dytë, kemi vazhduar me subvencionimin e ngrohjeve me peleta, dhe thot tash e kishim akcionin, aksioni mbaroi për një javë pasi kishte interes të madh, subvencionuam edhe stimuluam pastrim të agjaqeve. Do shta dikuj do i duket absurde, mirë po sipas analizave të UNDP-s, një agjak i papastruar ndo të arrin dy fish më shumë. Qyteti i Shkupit kishte aksion për licencimin e pastrueve të agjaqeve. Do të thotë qyteti i Shkupit kishte shumë mangësi, dikon 4 ose 5 pastrues të agjaqeve kishte vetëm Shkup. Tani kemi mbi 500. Kishte aksion qyteti i Shkupit ku pastroi falas 100 agjaqe në qytetin e Shkupit, ndërsa tani është në fazë të zhvillimit, subvencionimi i pastrimit të agjaqeve me 50% të shpenzimeve. Kjo solli rezultat që në krahasim me vitin e kaluar, qyteti i Shkupit të ketë 25% më tepër pastrim të agjaqeve këtë vit, që është numër që nuk është për të hudhur poshtë. Jeni të kënaqur realisht ju me punën që e keni bërë deri më tani, apo keni mundur akoma më shumë? Do jemi të kënaqur kur do e shohim ajrin nëpër 50. Kur prisni ta shihni ajrin e pastër? Kur do të vitin qytetarët ajrin e pastër? Nuk është diçka që më varet as me mbej, as me kryetarit të qytetit të Shkupit. Mirë po e jonja që të vendojmë një farë baze. Fatkeqësisht me qytetin e Shkupit është menaxhuar aq keq që ne vetëm kemi arrit në këtë pikë ku jemi. Tash e kemi situatën si e kemi, e jonja është të ndërmarim dhe masë edhe të zgjedhim këtë problem. E jonja është të vendojmë bazën, të vendojmë disa parime, jemi ose si jemi këtu pas 3 viteve, a i që do vijem pas njëve të ketë rrugën dhe të vazhdojnë. Duhet të kemi një farë politike, një farë strategie në të cilën kush do që të vjen dhe të kapet për problematikat njëta dhe do e zhvilloj qytetin në interes të gjithë qytetarve, se jo gjithdo herë interesi i një politikanit është vota e qytetarit, po në fund të ditës ajrin e thith edhe kryetarit qytetit të Shkupit, edhe organizatat jo qeveritare, edhe institucionet, edhe ministrit, edhe krejt. Një pjesë pak më herët, do të thënë para pak kohësh, para disa viteve, por si të shof i njëti stili funksionimit vazhdojnë edhe më të tje nga institucionet qytetrore për një arsye, ku drejt për drejt ndikojnë vetë institucionet në rritjen e ndotjes ajrit. Masa e parë që undërmorë dhe vazhdojt me të njëtën, është për shembul rritje qmimeve të ngrohjes qëndrore, me qka shumë qytetarë të qytetit, kryesisht të qytetit Shkupit, u shkëputën nga ngrohja qëndrore dhe tani kërkojnë alternativa tjera personale, individuale. Sa për cika se qytetit Shkupit ka formuar shoqatën akcionare me cilën do të zbret qmimin e... Të supozëm se do të implementohet. E dyta... është formuluar, është me përpresim prej qeverisë që të bjetë vendimit. Do thënë, enda nuk është në funksionim. E dyta, para disa viteve, u ngrit ramba që themi e kufive dhe u bë transporti automjeteve me apo pa ndonjë euro standard që i ceku pak më herët zonja, dhe tani Maqonia është një farë lloj depo e automjeteve nga të vjetra nga shtetet perëndimore. Dhe e treta që e hasim edhe më tutje, sa në fakt komunat kanë bërë ndërprerjen e dhënjes së lejes për ndërtim. Po ashtu edhe ndërtimtari është ndër faktorët kyç në ndotjen e ambientit jetësor. Ku nuk është në pyetje vetëm prishje dhe shkatrimi i gjelbrimeve, prerja e drurve, po ashtu edhe ndër faktorët kyç që e trajton samiti global për ndotjen e ajrit që u mbajt në Gjenevë tani në 30 tetor të 2018-s është edhe kontrolimi apo në fakt mos kontrolimi pluhurit që vjen si rezultat i zhvillimit të ndërtimtarisë këtu tek ne. Sa komunat i respektojnë këto standardet të dhënjes së leve të tilla për ngritjen e
ndërtesave, banesave, shtëpive, e kështu me radhë. Gjë që ndikon drejt për drejt në shkatrimin e gjelbrimeve. A ne therrasim për shembull në anën tjetër shpallin e zonave të gjelbërta, apo ishte më parë, vjet më duket një masje ndërmorë për herë të parë qyteti i Tetovës me UNDP si institucion, ndoshta edhe ministria ishte e përzier bilbordat e gjelbërt, ndoshta që do të ndikojnë drejt për drejt në zbutin së paku e ndonjë ajo bima. Po, po. U tha bima në të tonë. U tha bima. Kreta investim ishte... A në shkupja. Ndër faktorët kyç, mendimim personal, ndër faktorët kyç që prej bashkëbiseduesve i cekën, do e kisha radhitur komunikacione. Po, komunikacionim, në veçanti kjo bie në sy, vjen në shprejhje të qyteti i Shkupit, për shkak të frekuencës së madhe të popullsisë, jo vetëm të vetë qytetarëve të qytetit Shkupit, por edhe të qytetarëve nga qytetet tjera që frekuentojnë këtu në Shkup. E para, e dyta, them komunikacioni për arsye se, qoftë ai publik apo ai privat e kështu me radhë, për arsye se tek ne rrallë nga qytetarët, nga ne, nga automjetit i plëcojnë standardet e nevojshme euro. Në veçanti tani ajo më fundit është euro 6, e cila si standard në nivel evropian u fut në vitin 2014, në vitin 1 janar të 2015 bëhet më standard i të rësishëm në Gjermani, kurse në 1 janar të 2016 bëhet standard për transportin publik në Prishtinë, në kryeqytetin e Prishtinës si rezultati një takimit mu që i trejtonim këto çështje me kryetarin i atje shpend Amitit. Më pas, sa në fakt qyteti i Shkupit, për fat mira, për fat dhe keqë do duhet t'ja drejtoj qyteti i Shkupit, sa në fakt ka bërë shpallin e rrugve një kakshe, që ndoshta kjo drejt për drejt do të ndikonte në atë zvoglimin e frekuencës së automjeteve në një vij, për shembull ta marrim një bit pazar apo një rrugë ku është më frekuente. E dyta, moshfrytëzimi për shembull i automjeteve në mënyrë individuale, në veçanti tek ato në për periudhat ku më së tepër më vjen në shprehje ndotja e ajrit, por në mënyrë kolektive, e para ose e dyta, shfrytëzimi i transportit publik. Një mas pak para disa viteve dolë në si përfaqe mirë, po u tërhoqë si e tilë subvencionimi i katalizatorve për automjetet që nuk i plëcojnë standardet e nevojshme, por disisha ju tërhoqë e këshu mirat. Dhe me thënë, në vitë të parë unë do e kisha vëndu sincerisht komunikacionit, më pas pa dyshim se edhe am visrit, më pas të treshi numrohet industria, por edhe energetika. Do kësha da standardizem të atë pasi që ju drejtua dhe qytetit Shkupit, do të do kësha da shtë numra edhe masat në aspektu komunikacionit. Do të para pak e cejka se qytetit Shkupit është më në procedur të bledjen e 30-20 autobuseve elektrik. Do të subvencionuam edhe stimuluam, si qdo vitë edhe disa vitë më parë, bledjen e bicikleta. Do të si vjetë kështë numër më të masë vitëve të kaluar. Për momentin është në rjedhoj subvencionimi i trotinetëve elektronik. Për deri sa nuk hiqen veturat nga trotuaret edhe nga rrugët që janë apo stafat për bicikleta. Promovuam bushës të automjeteve elektronike. Jemi dakord në përdekje. Parkinger rekonstruam dhe zgjeruam rjetin e rrugëve për bicikleta. Do të thotë 8 km rrugë të reja për bicikleta kemi si vjet në qytetin e Shkupit. Do të thotë është një numër që deri tash nuk e kemi pas në qytetin e Shkupit. Sidomos për komunën e Çajirit, deri tash nuk kemi pas rrugë për bicikleta. Kjo destimulon, do të thotë, vozicit e automjeteve. Stimuluam edhe kombinuam komunikacion në ciklizme me transportin publik. Nuk e di sa jeni në rjedhoja, kishim një projekt me trenin që shkon rreth qytetit Shkupit, me anë të bicikleta, fipshim në pike dhe zbritshim në pikën tjetër. Kishim iniciativa ishte e jonja për këto seleksionimin e veturave gjatë dimrit me ngjyrat me butonat. Autobus falas për herë të parë kemi në qytet Shkupit, autobus falas për të gjithë nxënësit e shkollave të mesme. Deri tash praktika ishte autobus falas vetëm për nxënësit që janë 2 km e gjysmë lart shkolla. Pe vitit 5 vjet do të qyteti i Shkupit mori vendim që të gjithë nxënësit e shkollave të mesme të vozisin autobus falas. Kishim linja falas të autobusve gjatë ditëve me ndotje të madhe, vënduam linjat falas të autobusve çdo vikend për në Vodno. Thotë, gjitha mbajme në kaosin si ishte në Vodno, mi patim në Albonën parking, i cili paguhet 1 dinar në orë dhe më nuk e ke, kaosin që e patim
në Vodna, edhe do kisha dashur të cek edhe njerë shtylla që vënduan në qytetin e Shkupit, kemi dikon mbi 3000 shtylla që janë vënduar. Do thotë këto janë sa do pak sendet që janë në kompetencat, po edhe puna me butonet që nuk janë kompetenca të qytetit Shkupit, sa do pak qyteti Shkupit ka dhënë. Alla shkurt të lutem sepse duhet të jap. Shumë shkurt, do të thonë do të jem mjaft i shkurt. Mendoj se duhet një edhe vlerësohen ato masa konkrete që po ndërmerren në qytetin e Shkupit, por edhe komunat në territorin e Maqedonisë në drejtim të kësaj problematike, po ashtu do kisha dashur të alarmoj edhe tek institucionet, posaçërisht tek Ministria e Ambientit Jetësor dhe qytetit të Shkupit që të bëjnë sa më shpejt lirimin e tarifës për ngrohjen qendrore, pasi që faktori kryesor i ndotjes së ajrit në komunën e Çajirit është ngrohja me dy. Në qoftë se dikur qytetarët parapëlqenin ngrohjen qendrore, sot jemi dëshmitar të gjithë qytetarët e Çajirit, duke filluar nga unë tek ndërtesa ku jetoj. Të gjithë ndërtesa jemi të shkyçur nga ngrohja qendrore për arsye të tarifës së shtrenjtë që detyroheshim ta paguajmë në periudhat e kaluara. Mendoj që me lirimin e çmimit të ngrohjes qendrore do të stimulohen qytetarët që të përdorin këtë mënyrë të ngrohjes dhe të largohen ngrohjes me druhe cila për momentin është më ekonomike dhe i kuptoj plotësisht qytetarët sepse e aplikojnë, pasi që për momentin në qoftë se vendosin të kyçen në ngrohje qendrore do të kishin dëmtuar xhepin e tyre dhe ekonominë familjare. Mendoj se veçanërisht në territorin e Çajirit, por edhe në shumë komuna tjera, Çajiri ka një numër të madh të vendbanimeve ndërtesave, duke përfshirë edhe komunën e Aerodromit, Karposhit e kështu me radhë, nëse lirohet tarifa e ngrohjes qendrore, mendoj se ky problem në masë të madhe do të minimizohet, për atë arsye, kështu që ju lutem të sa më shpejt të ndërmerret dhe të realizohet një masë aty. Nga info që kam, kjo shumë shpejt ndodhet, tash do të avaloni Ceka edhe ma ere, do të thotë është çështje kohe, po prapë do them, nuk është se do pastrohet Çajiri dhe do pastrohet Shkupi. Ajri është një materia cila lëviz, ndodhë shpesh në olisi që tjetë më e ndotura, fakti vetë më sepse në shtrirje lisi që është në gropë. Dhe të të cili, e gjitha e ndotje, kur rrimohet, bjen në lisi që. Dhe të të prapë dhe them, është një problematik pak ma e gjërë, jo komona e Çajirit, jo qyteti i Shkupit, po duhet pak ma gjërësisht. Do shte zonja të teshi e din se kur do të regulohen stacionet matëse në lisi që dhe në Gazibat? Do me thënë, dy stacionet mase që përmendat në Shkup, ata punojnë, janë në funksion, po për momentin nuk punon instrumenti matës i grimcave të më djetë. Ata janë në servisim, tëri momentin kur kjo do të mbarojt, do me thënë nuk kam kur gjëtëre, infot që kam të fundit atë janë, ata janë në servisim, sa po të largohen këto defekte, dhe t'jeni të informuar. Zonja, të teshi edhe një pytje për fund? Po gjithashtu desha të ceki që qyteti Shkupit nga 18 stacione matëse të vendosura ose të shpërndara në gjithë Republikën e Maqedonisë si pjesë e rjetit apo të sistemeve matëse, qyteti Shkupit gjithse i ka 6. Do me thënë gati 1/3 e të gjithë stacioneve janë të vendosura në Shkup. Shtu që qytetarë nuk mbesin mangët informatës rrethasaj se qarë kvalitetin ka ajrin në qdo moment. Dhe një pyetje tjetër, shumë e rëndësi, sa inspektor ka Ministria Ekologjisë të cilët janë në teren, dhe qëfar pëndodh me këto djegjet në ambjente publike, të gomave, po edhe të mbetjeve nga buqësia gjithë verën që është punuar në këshume ratë. Në disa komuna rurale ka jashtëzakonisht shumë ankesa nga banorët e tyre vendeve për ajër të ndotur dhe erë të keqe. Kundërmon. Sa i përket inspektoratit, pra flasim në nivel shtetëror, flasim për inspektoratin shtetëror, i cili është punën e kryen në mënyrë regionale, do me thënë janë të shpëndarë në disa regione. Më vjen keq që për momentin nuk e kam numrin e përgjithshëm të inspektorve që punojnë në inspektoratin shtetëror. Ato, si mbas ligjit normal, janë kompetent për disa, të themi, problematika lidhur me mjedisin jetësor, nërsa konkretisht këtë që përmendet, problematika që përmendet, janë në ingerenca të inspektoriatit lokal. Do me thënë zjarët,
e pa kontroluara djegja e gumave edhe gjërave të tjera që identifikohen si mbeturina të rrezikshme dhe zjarre të vogla janë nën ingerenca të inspektoratit. Nëse keni paraqitje të këtilla, kërkoni përgjegjësi nga kryetaret e komunave dhe është kërkuar përgjegjësi nga dikush? Tani përsëri, nëse flasim për inspektoratin shtetëror, ata kanë në kompetenca të bëjnë kontrolin e kapaciteteve të mëdhaja dhe gjithë ata leje të cilat jepen nga vetë ministria. Inspektorati ka për detyrë, normal me kompetenca të ligjet që u a jepen, kanë për detyrë që nëse ndonjëri nga objektet ose nga operatorët nuk punojnë konform rregullave të përshkruara në lejet përkatëse që i kanë, atë normal duhet të ndëshkohen. Sa i përket dënimit të kryetarëve të komunave, mendoj që kjo nuk mbështetet në ligj. Para disa ditëve kishim promovim të kampanjes e cila filloi vitin e kaluar, do e vazhdojmë edhe këtë paraqitje e zjarreve të hapura në numrin 19. Thotë është një kampanjë mjaft e suksesshme. Do kisha dashur të cek se vetëm gjatë periudhës së dimrit vitin e kaluar, pasi që u hap kjo kampanjë, kishte gjithsej 438 paraqitje të zjarreve të hapura, 334 intervenime dhe në 114 prej atyre në teren ka qenë edhe inspektorati i qytetit të Shkupit. Pasi që janë është aksion i përbashkët. Të detektuara nga ana e inspektoratit apo të detektuara nga qytetarët, nga qytetarët. Do të thotë është aksion në bashkëpunim me qytetarët, e cila ka efektin e vet, pasi që e dim se zjarret e hapura janë një ndër më të rrezikshmit, pasi që aty në shtëpi ndez dru, mirë po në zjarret të hapura futen edhe plastika edhe goma edhe ashtu si. Thotë edhe dua të cek se inspektorati i qytetit Shkupit edhe pse ka numrin e vogël, si vjet krahasim me vitet e kaluara ka dyfishuar numrin e gjobave. Kishte dikon informata ime e fundit që është kishte dikon rreth 200, për afërsisht 250 gjoba vetëm këtë vit. Që është një... Më falë, zgjaja fjallën në Elmendinës dhe për fund, se nuk kemi shumë kohë, janë disa minuta në pytje. Të shkurin dëgjoj kretë këto gjërat që janë bëhe dhe që do të bëhen, edhe në dëgjoj se si ligjet i kemi aqë mirë të regullume, unë e quditem prej ka vjen kjo ndotje këtu në Maqedoni, edhe si mund të jemi të parat në lista. Sigurisht që ne aktivistët nuk jemi fajtor, të jesh i sigurt për atë. Se ti nëse punojsh në komunë dhe nëse marrish rrok, jo nuk pajtohem asë si. Ti nëse punojsh në komunë, nëse marrish rrok edhe nëse e ke zgjedhur atë profesion, ti paguhesh për atë. A unë si aktiviste, unë e lej familjen, unë e lej fëmijët e mi që i kam para së gjitha që dhe luftoj. Çka me mjetët që merrni nga qeveria? Jo, asë si, s'kemi marrë asë një mjetë, ne nuk jemi regjistru që... Po flasë për gjithësi, jo vetëm për ju. Unë jam sot këtu prezente dhe unë flasë për vetë, ama nuk është në regull, nëse ka aktivist, ato vetëm mund t'ju ndimojnë në punën të ju, nuk mund t'ju dëmtojnë juve. Edhe nëse unë nga i ko, nga familia ime të mire me këtë gja, vetëm për hirë të fëmijëve të mi dhe familjes time së afërt, vetëm për atë arsye që institucionet nuk kanë funksionuar si duhet, se ta kisha unë ajrin pastër, unë shumë do t'isha e lumtur në shtëpi. Apo, unë nëse kam ardhur këtu, kam humbur sa kohë, kam paguajt vetë rrugën, edhe ulem këtu, edhe shqetësohem në të shumtën e rasteve kur ndëgjoj çka flitet, edhe kur e di rezultatet e matjeve aty, edhe kur e di frymarrjen e vështirësuar kur e kam në shtëpi, për shkak se jam mesmund prej organeve të frymëmarrjes, më vjen të qaj këtu. Edhe dikush mu të më thot që mbroj interesin e ndonjë partije, të merë, nuk mund të ketë partin në këtë ruzullin të kësor që do tjetë para familje stime. Kjo duhet të jetë për të gjithë. Nuk mund të arsujetoni ju me raste të ralla që ndodhe, nuk mund të mshefenim vasatyrve. Ne, nëse egzistojmë, nëse jemi aktiv, ne, shoqatat, jemi përshkak se nuk jemi të kënaqur. Të ishim të kënaqur, do të ishim shumë ma të lumtur edhe shumë ma me harmoni. E di sa ma me kënaqësi do të kisha bisedu për do një projekt që do t'ja shofim fritin bas 10 vjetve, se sa të bisedoj une për ndotjen enorme edhe për probleme që i kemi nga dotja. Të lutem, është shumë me kujdes duhet të fritin. Kështu, unë mendoj, isha mjaft i qartë dhe nuk fola për shoqatat caktuar, por fola në përgjithësi. Në përgjithësi? Për fat të keq, fola në përgjithësi. Nuk mund të mohojmë faktin e ndikimit politik në shoqatat e sektorit civil. Është evidente dhe shihet. Në këtë rast, akuza ime e vetme ndaj sektorit civil është mungesa e interakcionit të mjaftueshëm me institucionet. Sektorit civil duhet jetë korrigjuesi më i madh institucionet. Unë qajrë nuk përshok shoqata ekologike që i bëjnë presion komunës.
nuk po shoh kështu shoqata ekologjike. Duam çajir të pastër për shembull. Duam çajir të pastër është shoqata e cila funksionon në rrjetet sociale. Ne kemi çfarë kemi bërë? Pikërisht kjo ky lloj komunikimi të mungon. Ne si shoqata, duke përfshirë shërbimin për informim të komunës Çajirit, po i përgjigjemi çdo pyetje që po na e parashtron shoqata Duam Çajir të pastër përmes rrjetit social. Momentin që ato alarmojnë për një gjë konkrete, ne më njëherë intervenojmë për menjanimin e kësaj. Unë nuk desha këtu të fajsoj vetëm sektorin civil. As nuk e mohova përgjegjësinë e institucioneve. Institucionet janë edhe atë mjaft përgjegjëse, veçanërisht udhëheqësitë e kaluara nëpër institucionet shtetërore si qyteti i Shkupit e kështu me radhë. Pse ky problem është dashur që të ndërmerren me vite tëra masa më radikale e jo masa tepër të butë. Të mos harrojmë sa kohë është në pushtet tani kjo qeverisje aktuale e komunës Çajirit, domethënë nuk ka arsye që ju theksova se nuk i ka të gjitha kompetencat komuna e Çajirit. Pavarësisht asaj, nuk i ka pasur as komuna paraprake, udhëtësia paraprake. Nëse unë do kisha dashur të them edhe diçka. Ky problem është ditë ditë ndoshta edhe më tepër aktual. Po shënohet avancim. Një gjë është e qartë. Ju thash që pjesën më të madhe të fajit e kanë grohja me dru. Atë nuk mund ta mohoj askush. Dhe pikërisht lirimi i asaj tarifës së shtrëngtuar të ngrohjes do të ndikojë në minimizimin e problemit. Komuna e Çajirit gjithashtu për në fund do kisha dashur të potencoj për sa i përket zjarreve në zona publike. Ka siguruar donacion një kamion për zjarr fikje, të cilin kryetari i komunës së Çajirit ia ka dedikuar, ia ka dhuruar shoqatës vullnetare të zjarfikësve, e cila stadion Bajram Miftari, e cila funksionon në kuadrë të komunës. Dhe tani më kam në dispozicion mekanizmin e duhur që të bëj intervenime të duhura në rast të zjarave publike, por edhe zjarave në shtëpi e kështu me radhë. Për në fund, nuk do kisha dashur që të keq kuptohen prononcimet edhe të mia personale, mendoj që nuk mund të ikim faktit se përgjegjësia është kolektive. Duhet njëherë përgjithmonë të formohen komisione nacionale ku do të kyçen më tepër shoqatat ekologjike të nivelit nacional dhe do të bashkëpunojnë me institucionet. Institucionet do të hapin dyert e tyre dhe do të jenë më të dëgjueshëm ndaj kërkesave të sektorit civil. Rezistenca e ekoguerilës në qytetin e Tetovës ishte mjaft e pëlqyeshme dhe fitoi simpatitë nga ana e qytetarëve. Pasi që presioni që ushtrua ndaj qeverisë, por edhe ndaj institucionit lokal, rezultoi mjaft i pritshëm dhe u mbyll jugokromi. Uroj që ky bashkëpunim të thellohet, të mos keq kuptohen gjërat dhe drejtohet gishti se fajin ka pas kanë vetëm institucionet, ose fajn pas kanë vetëm sektorit civil, jo, përgjegjësia është kolektive, duke filluar nga përgjegjësia individuale. Mendoj se masa e parë që duhet ndërmerre dhe u potencua këtu është lirimi i tarifës së shtrëngtë të ngrohjes qendrore. Ja, unë më vjen shumë keq, profesor, do ju mbetem bosh, sepse kemi edhe 3 minuta deri në fillimin e edicionit të lajmeve. Unë e kam patjetër që ta përmbylli këtu. Kjo nuk përfundon me kaq, sigurisht se në të ardhmen ne do i kemi parasysh të gjitha këto rekomandime të cilat na i dhan institucionet që do të shkojnë në favor të përmirësimit të cilësisë së ajrit. Të shpresoj se do të takohemi të flasim për punë më të mira dhe për ajër më të pastër. Dhe mbeti pra që të shifet se kur do thithim ajër të pastër akoma nuk dihet. Mbetet në duart e institucioneve para së gjithash që duhet të mbartin përgjegjësinë dhe pastaj tek shoqëria civile. Unë ju falenderoj për praninë tuaj këtu sonte. Ndërsa juve të nderuar shikues, ju falenderoj për kujdesin me të cilën na ndoqët. Unë ju lë në shoqëri me njëherë pas siglës së argumentit në shoqëri me lajmet e fundit të ditës. Natën e mirë dhe miru pafshim deri në edicionet e radhës të argumentit.